Ik nga Afgazanë. Jo, vetëm hajde me ti. Zhduku. Hajde mojë. Ka herë, ka në i polisë që pa shkollë, edhe në i fudit të shanë. Po ju që keni bo? Po që do bëjmë, merësh me policinë? A ka trimni me shtetin? Nuk ka trimni me shtetin. Se tjetë civil, po merësh vesh. Po me polisë nuk merësh vesh, do të se trasin burgë të. Unë në familje jam e t'i gjashti. Që e min 5 mjezi, dhej në 10 dargës, ledhim kanatë të vidona. Në këtë zonë e ka shajtë, sa në e shnalja policijet. Po shnalin me mjetë vidona. Na shopin shuka i herë, na i marrin thasët, i nga kojnë kamiona i ikin. Po dhe të procedoj, dhe të gjovis. Ne për moment jenë e papun, pa dhe që unë jam invalid. Jam invalid i grupit parë, edhe marë 22.000 lek, 22.500 lek të vjetra. Ja dhe librezo. Ja dhe sa lek marë, që ta shofin. 22.500 lek të vjetra. Qa të themë, me u talë me ne. Kur unë brej 60.000 lek i la që të mëjë. Ta më japin 22.000 lek. Dhe të zërëm të mërë kanat që bidonë, që të kompesoj lek të tjera. Urimin më të malë nga zërëma që i dhenë, në rrë policia, se mos jetë policia, ne marim kotë në kotë. Po të pasën mos meren me plerat. Mos meren me fukaret, po të meren me ata që mjedhin malin. Me bidona. Ne kanë mush malin me bidona. Dhe dhe desha ti thosha policisë, ja tani fukaron taj bukë. Tjetëri meret me gjera duranda e ha fukaraja. Pavarësisht shteti ose policia e kalon me një tjetër. Kjo shishe në Gjermani kushton 25 cent. Një copë. 25 cent kushton në Gjermani, kurse këtu do të mbledhish 20-30 copë që të bëjnë një kile, që të marrish 200 lek vjetra shqiptare. Kjo është e gjithë. Kur shumërja me këtë zanat, isha pa lek, pare. 500 lek për kafe, më gjithë nuk i kishë. Po falë zotit që e hoqa turpin, fillot të mdo kanache. Kër fillot të mdo kanache, më gjenin 500 lek në gjep për kafe. Sa do gjithë thot policia mos mlidh, unë do mlidh, se s'kam për të shkoj. A në qovë se policia e mlidh pikat e mlaja, pikat që mlidhin kanache, atëherë dhe da mlidhin unë, se në s'ka pujtë qëjmo. Po policia vje meret me mu. Që më fuskovë nga zanë edhe i mlidhë.